Këshilli politik për reformën zgjedhore u mblodh sërish këtë pasdite së bashku me ekspertët 2 ditë nga skadimi i afatit për përfundimin e reformës. Majoranca dhe opozita duken larg konsensusit për disa çështje të rëndësishme. 23 raste të reja me Covid zbulohen nga testet e kryera të premte në disa rrethe të vendit. Mes të infektuarve janë edhe 2 mjek në Tiranë. Harta e infeksioneve zgjerohet edhe me Librazhdin dhe Durrësin. Hiqen kufizimet e karantinës brenda qyteteve, plazhet për banorët e zonave të gjelbërta u hapën që sot Ministri i Turizmit Blendi Klosi njoftoi se për qytetarët këtë sezon do të jenë të hapura 100 plazhe. Banka Botërore paralajmëron se pandemia do të rritë ndjeshëm nivelin e varfërisë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Në një studim të saj thuhet se në Shqipëri varfëria mund të arrijë një nivel me atë të 2005-s. Të paktën 30 qytete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përfshirë në protesta pas vdekjes së një 30 vjeçari me ngjyrë gjatë arrestimit nga policia. Në njërin prej tyre, një i ri ka humbur jetën gjatë përleshjeve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në lajmet orës 19:30 në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Ka nisur këtë të shtunë mbledhja e radhës e Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore së bashku me ekspertët. Pavarësisht negociatave të këtyre ditëve, nuk ka dakordsi për një sër çështjesh që kanë mbetur pezull. Opozita jashtë parlamentit ka vendosur si kusht të panegociueshëm përdorimin e teknologjisë në zgjedhje, ndërsa një ditë më parë propozuan që ankesat i shqyrtojë gjykata kushtetuese dhe jo kolegji zgjedhor. Pa dakordsi është edhe çështja e depolitizimit të administratës, një nga rekomandimet kyç të OSBE-Odirit, ndërsa opozita parlamentare këmbgul që të diskutohet edhe ndryshimi i sistemit elektoral. Do të lidhemi tani direkt me gazetaren Elia Zotka, e cila po ndjek punimet e Këshillit Politik se takon reformës zgjedhore. Elia, do doja të dija prej teje se cilat janë pikat ku palët duket se i kanë edhe më të largëta qëndrimet e tyre. Drini, edhe pse ka kaluar 150 minuta nga nisja e kësaj mbledhje, që duhet thënë që duhet jetë mbledhja e para fundit, sepse 31 maj është vendosur dhe si afati i fundit për dakordsinë mes palëve për reformën zgjedhore. Janë diskutuar vetëm 2 çështje. Është diskutuar kërkesa e opozitës jashtë parlamentit për përfshirjen e teknologjisë në zgjedhje dhe aktualisht është duke u diskutuar propozimi i opozitës parlamentare për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Por për të dyja çështjet nuk ka ende një vendimarrje. Demokratët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim dhe aleatët e tjerë të vegjël të tyre kërkojnë me ngulm që në zgjedhje të përfshihet teknologjia në 100% të qendrave votimit të ketë identifikim elektronik, ndërkohë që të pilotohet në zgjedhjet e 2021-shit dhe votimi dhe numërimi elektronik. Por socialistët, edhe pse janë shprehur të gatshëm që të bëjnë lëshimet e tyre, thonë që ky nuk është një propozim i OSBE-Odirit, nuk është një rekomandim i OSBE-Odirit, ndaj ende palët qëndrojnë larg gjetjes së një konsensusi për këtë çështje. Ndërkohë që do të diskutohet, siç e thatë dhe ju më sipër, do të diskutohet dhe çështjet e fushatës zgjedhore që e kërkon Partia Socialiste, si dhe për procesin e apelimit, që dje ka pasur, duhet thënë, një propozim të ri, surprizë nga Partia Demokratike, e cila tashmë kërkon që të jetë gjykata kushtetuese ajo që të bëjë procesin e apelimit për proceset zgjedhore, por sipas socialistëve kjo kërkon ndryshim kushtetues, gjithsesi kjo është një çështje që ende nuk ka nisur të diskutohet. Palët do ta shfrytëzojnë kohën në dispozicion deri në minutat e fundit, sikurse edhe duket, por çfarë ndodh nëse nuk gjendet gjua e përbashkët? Atëherë, Drini, pikërisht kjo çështje ka qenë e sankcionuar në marrëveshjen që palët bën në janar, kur vendosën dhe për ngritjen e Këshillit Politik. Nëse mes tyre nuk do të gjendet dakordsia për çështjet caktuara, atëherë është vendosur arbitri ndërkombëtar, që është OSBE-Odiri. Do të vendosin ekspertët e këtyre 2 organizmave për vendimin përfundimtar. Gjithsesi, nuk përjashtohet dhe mundësia, siç e tha dhe Presidenti i Republikës një ditë më parë, që të kemi një reformë zgjedhore
pa konsensus. Në fakt, nga eksperienca e gjitha viteve të mëparshme, reformat zgjedhore janë miratuar me dakordsi. Gjithsesi nuk dihet se si do të shkoj fati i kësaj reforme, duke patur parasysh që kemi dhe një kusht nga Bashkimi Evropian për çeljen e negociatave që të arrihet të miratohet një reformë zgjedhore me konsensus të plotë të gjitha palëve. E qartë, faleminderit për momentin. Elia, përshëndetemi këtu së bashku. Zhvillimet e Këshillit Politik do t'i ndjekim në edicionet tona të radhës informativ, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, është takuar me banorë të ish-kënetës në Durrës për të folur për pasojat që pandemia ka sjellë në ekonominë e tyre. Basha e ka akuzuar qeverinë për politika rrënuese për qytetarët. Edhe pse Durrësi ashtu si dhe Tirana gjatë kësaj fundjave kanë vijuar të klasifikohen si zonat kuqe me rrezik, sa i takon përhapjes së koronavirusit, kjo se ka penguar Lulzim Bashën të zhvillojë një takim në zonën e Kënetës. Megjithatë, Basha është treguar i kujdesshëm të jap mesazhin e tij për distancim social. Dhe nuk e di se kur do të kemi vaksinën për koronavirusin, ndaj duhet ju shpreh mirënjohjen për distancimin sa më të madh social këtu sipas masave. Kreu i Demokratëve ju tha qytetarëve se më i rrezikshëm se COVID-19 për ata dhe ekonominë e Shqipërisë është kryeministri Rama dhe politikat e tij rrënuese. Vetmja kur për koronavirusit është bashkimi i shqiptarëve, janë zgjedhjet e lira të ndeshme, është fitoria e shqiptarëve të bashkuar. Basha akuzon qeverinë se nuk i ka qytetarët në fokusin e saj. Edi Rama i praktisi njerëzit, i trajtoj si pakti parat e buxhetit që janë parat e taksave shqiptarëve. Edi Rama i konsideron parat e veta. Edhe dje e zgjidhi qesen me 727.000 euro, duhet paguajnë që ta çojnë tek landfilli afere pastër korruptive dhe kriminale. Basha përsëriti se ai dhe ekipi i tij demokrat janë të vetmit që kanë vizionin dhe vullnetin për t'ju dhënë shqiptarëve një qeveri normale. Për këtë takim të kryedemokratit Basha ka patur një reagim nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ai ka postuar një foto të takimit të shoqëruar me shkrimin të rrezikosh shëndetin dhe jetën e njerëzve për të luajtur një pllak gramafoni. Ndërsa Ministria e Shëndetësisë ka cilësuar si shfaqje ekstreme të papërgjegjshmërisë të grumbullim, ajo ka bërë thirrje Bashës që të mos u afaturojë njerëzve koston e papërballueshme të luftës së tij të dëshpëruar për pushtet. Janë 23 raste të reja me Covid, të cilat kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa arta e infeksioneve është zgjeruar edhe me qytete të tjera. Mes të infektuarve janë dhe 2 mjek. Prej afro një jave, Tirana vijon të mbetet vatra kryesore e virusit COVID-19. Nga 23 persona pozitiv, 19 janë kontakte të pacientëve dhe infermieres së qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ndërsa 4 rastet e tjera janë vatra të reja infeksioni, duke përfshirë Durrësin dhe Librazhdin. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 229 qytetarë si të dyshuar me COVID-19 dhe janë konfirmuar 23 raste pozitive. 16 raste në Tiranë, 2 raste në Matë, 2 në Lushnjë, 1 rast në Durrës, 1 në Krujë dhe 1 rast në Librazh. Mes të infektuarve janë edhe 2 personel shëndetësor. Janë testuar 21 personel shëndetësor dhe kanë rezultuar pozitiv 2 prej tyre. Pas afro 3 javësh rikthehen rastet e intubuar në spitalin e vetëm Covid atë infektiv, ndërsa 3 persona janë shtruar në spital. Aktualisht po trajtohen 26 pacient, nga të cilët 4 janë në terapi intensive dhe 1 pacient është i intubuar dhe në gjendje të rëndë. Numri totali të prekurve me COVID-19 ka arritur në 1122, por vetëm 232 persona janë ende të infektuar aktiv. Në 24 orët e fundit janë shëruar 6 qytetarë, duke e quar numrin total të shëruarve në 857. Aktualisht, 232 prej tyre janë persona aktiv me COVID-19, kryesisht në rrethet Tiranë, Durrës dhe Krujë. 9% e personelit shëndetësor ka rezultuar pozitiv në testimin serologjik. Janë 10 fasoneri dhe call center që janë mbyllur pasi nuk i plotësonin kushtet anti-Covid në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Bizneset të këtyre kategorive u shndruan në vatrat më të nxehta të përhapjes së virusit.
që prej fillimit të pandemisë më 8 mars, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka mbyllur 17 fasoneri për shkelje të protokolleve anti-Covid. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoria e Inspektoratit Vjoca Braho tha se 672 fasonerit që operojnë në vend janë inspektuar nga 2 deri në 3 herë. Gjatë gjithë kësaj periudhe ka kryer rreth 1427 inspektime në fasonerit, kur gjithsej janë 672 fasoneri dhe ne kemi vendosur 28 gjoba për mos realizimin e të gjitha masave që janë të përcaktuar në protokollin e kuq dhe njëkohësisht kemi marrë dhe 17 masa për mbyllje të përkohshme të aktivitetit të tyre. Shkelje të masave anti-Covid janë vëre edhe në call center, të cilët në shumicën e rasteve funksionojnë në pallate të banuara. 2 call center janë mbyllur brenda një jave në kryeqytet, një në zonën e Laprakës dhe një tjetër në zonën e Ishtbllokut. Janë kryer 593 inspektime në call center, kur gjithsej në gjithë Shqipërinë funksionojnë 125 call centra dhe vetëm në 3 raste janë marrë masa për gjoba dhe mos realizimit të këtyre masave të marra për protokollin e kuq, ndërsa në 2 raste kemi mbyllur call centrat. Me hapjen e plazheve nga data 1 qershor, Task Force e inspektorëve të Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor, Autoritetit Kombëtar të Ushqimit dhe Drejtorisë së Tatimeve do të vijojë edhe për gjatëvijës bregdetare. Ndryshe nga javët e tjera kur në hyrjet parkut të liçenit qëndronin efektiv të policisë dhe ndalonin qytetarët që ta frekuentonin atë, këtë të shtunë duket se aty është rikthyer normaliteti. Pas 12 javësh kufizim, kodrat e liçenit prej kësaj të shtune janë të hapura për të gjithë qytetarët të cilët duan ta frekuentojnë atë për një shëtitje apo edhe thjesht për të marrë ajër të pastër. Të moshuar, të rinj dhe fëmijë kanë populluar liçenin artificial në kryeqytet në fundjavën e parë pa kufizime. Ata që e frekuentojnë këtë hapësirë thonë se heqja e kufizimeve ishte vendimi i dur, por sërish duhet patur kujdes pasi shifrat e të infektuarve në Tiranë mbeten të larta. Shqyqeri dita që po dalim. Njëra para që po ditni? Po thoj se plotësisht sot, patjetër na kish marrë malli. Po i pari është kujdesi, edhe mos i nëmbulesojnë se i pa me lëshom qik vetën edhe shqipojmë ato parametrat e koronës u rritën shumë shpejt. Derisa ajri bën mirë, duhet ta gëzojmë apo jo, se dhe koha tamam e përshtatshme. Fëmijët janë ata që po gëzojnë më shumë. Përveç qytetarëve, edhe bizneset kanë vijuar aktivitetin e tyre normal në këtë park. Dita e diel do t'jetë pa kufizime për qytetarët. Të gjitha bizneset do t'jenë të hapura dhe lëvizja e këmbësorëve dhe makinave do t'jetë e lirë brenda qyteteve. Por hyrjedaljet e mjeteve në zonat e kuqe nuk do të lejohen. Gjithashtu nuk është e lejuar lëvizja drejt plazheve nga qytetet që nuk janë në zona bregdetare. Dhe ndonë se plazhi u lejua për të gjitha zonat të cilat ndryshe janë të gjelbërta, Bregdeti pati pak pushues gjatë kësaj të shtune. Shumica e tyre kanë thënë se nuk ishin në dieni për masat, por edhe moti nuk ka qenë shumë favorizues. Pas më shumë se 2 muajsh izolimi, kjo është e shtuna e parë që qytetarët Durrësak mund të lëvizin pa kufizim orari dhe zone. Madje mund të frekuentojnë edhe Bregdetin, jo vetëm për të shëtitur, por edhe për t'u larë. Ndonë se një pjesë e qytetarëve po shfrytëzojnë Bregdetin, kush për të ecur, kush për të marrë rreza apo edhe për t'u larë. Shumë prej tyre janë të painformuar se kjo fundjavë është pa kufizime. Sot janë hequr gjithë kufizimet për qytetin e Durrësit. E dinit këtë? Ja, këtë nuk e dija. Se di sot të drejtën, unë kam dalë sot edhe. Nuk e dija, këta mendoj se pitanës filloj. Megjithatë, ka edhe nga ata që e kanë shfrytëzuar Bregdetin edhe më parë. Ne kemi thyr, papa. Ne kemi shtëpinë këtu dhe na i lejohet. Kështu që s'ka arsye pse të mos na lejohet. Unë kam ditë jam futur me të drejtën se më bën mirë shumë. Shtëpinë kam këtu afër, pse mos i pus që kam ata. E shfrytëzoj. E tillë është situata edhe në Vlorë. Bregdeti është shfrytëzuar mëngjesin e kësaj të shtune kryesisht për të marrë rrezë dielli, ndonse qytetarët nuk e dinin që këtë fundjavë janë të lirë. Po ligjën pas nesër kanë thënë. Ate din ata kompetentët, zimi dhe ne çfarë bëjmë. Plazhet mbeten bosh edhe për shkak se temperaturat nuk janë të favorshme. Kryeministri Rama njoftoi se këtë fundjavë vetëm banorët e qyteteve bregdetare mund ta shfrytëzojnë plazhin, ndërsa dalja nga zonat e kuqe është ndaluar deri të hënën.
Ky sezon turistik do të jetë i ndryshëm krahasuar me atë të viteve më parë për shkak të masave anti-Covid që duhet të respektohen. Ministri i Turizmit Blendi Klosi njoftoi se në të gjithë vijën bregdetare do të jenë 100 plazhe të hapura. Gjatë këtij sezoni turistik do të jenë vetëm 100 plazhe të hapura për të u frekuentuar nga pushuesit. Ministri i Turizmit Blendi Klosi në mbledhjen e Komitetit të Turizmit për Bashkinë e Kavajës shpjegon se arsyet e kësaj vendimarrjeje lidhen me menaxhimin më të mirë të masave anti-Covid. Në një vijë bregdetare të 400 kilometrave nga veriu jug, vetëm 10% e saj sugjerojmë shkuarin edhe bërën plazh pasi rreziku për sigurinë e jetës është i madh. Pra ne do të vazhdojmë të kërkojmë që në 109 plazhe të lejuara ne të kemi plazhe në Shqipëri, 80% e afruar për biznes, 20% do të jetë zona publike. Pas disa përpjekjeve të dështuara gjatë vitit të shkuar, këtë sezon ministri Klosi shpreh i sigurt se do të funksionojnë nisma për plazhet publike. Bashku me bashkinë, në drejtimin e prefektëve, do fillojmë që nga dita e hënë një vizim edhe ndarje të qartë të sipërfaqeve që do t'ja lëmë publikut, kush kalon vijën e përcaktuar nga bashkitë për të qenë plazhe publik, do të jenë pjesë pasaj penaliteteve. Plazhet pranë hoteleve do të jenë të hapura nga data 1 qershor, ndërsa të gjitha zonat e tjera bregdetare do të mund të frekuentohen nga data 10 qershor. Në vendet e rajonit, autoritetet tashmë i kanë hapur plazhet duke përcaktuar edhe protokolle të qarta me detajet njihemi në vijim. Vendet e rajonit i kanë hapur plazhet. Në 2 javët e para të muajit maj u bën të ditura protokollet e sigurisë në Greqi, Maltëzi, Kroaci dhe Itali, duke i lënë mundësinë operatorëve turistik të presin pushuesit. Kushtet e plazhimit janë thuajse të njëjta në vendet e Ballkanit, duke pasur si boshtë orientues distancimin social dhe higjienizimin. Protokolli në Greqi, Kroaci dhe Maltëzi përcakton se sipërfaqja minimale që duhet të zërë një çadër me 2 shezllonge është 16 metër katror. Distanca mes 2 shezllongeve duhet të jetë 1.5 metër nga njëri tjetri. Edhe largësia mes personave në det duhet të jetë 1.5 metër. Në Greqi lejohet të qëndrojnë maksimumi 40 veta për 1000 metër katror, ndërsa në Kroaci lejohen vetëm 15 persona në 100 metër katror. Greqia ka përcaktuar edhe sanksionet për subjekte që nuk zbatojnë masat, të cilat arrin deri në 20.000 euro. Edhe Italia, që u konsiderua një vatër e Covid-19, ka hapur plazhet prej 18 majit. Protokolli i tyre parashikon të bëhen matje temperature në hyrje të zonës së plazhit. Sipërfaqja minimale që duhet të zërë një çadër me 2 shezllonge është 10 metër katror, ndërsa distanca duhet të jetë 2 metër nga njëri tjetri. Po ashtu është e detyrueshme që personat të mbajnë të paktën një distancë minimale prej 1 metër. Protokolli parashikon dezinfektim të plotë mjediseve të plazhit çdo 24 orë dhe vendosjen e dezinfektantëve në vende të dukshme në plazh për përdorim publik. Pandemia e Covid-19 do të sjellë një rritje të ndjeshme të varfërisë në vendet e Ballkanit perëndimor. Një studim i Bankës Botërore thotë se në Shqipëri varfëria mund të arrijë në të njëjtin nivel me atë të vitit 2005. Covid-19 do të zhytë në varfëri vendet e Ballkanit perëndimor. Një studim i Bankës Botërore mbi situatën se si do të ndikojë pandemia në 6 shtete të ekonomisë rajonale, rezulton se numri më i lartë i popullsisë së varfër që jeton me më pak se $5.5 në ditë do të jetë në Shqipëri për shkak të strukturës që ka tregu i punës. Banka Botërore vlerëson se në skenarin bazë, varfëria në Shqipëri do të shkojë në 40% të popullatës, duke u rikthyer në nivelet e vitit 2012, ndërsa në atë pesimist mund të rritet në 44%, ku pothuajse gjysma e vendit zhytet në varfëri dhe niveli shkon në atë të vitit 2005. Vlerësohet se shkalla e varfërisë në Shqipëri mund të rritet me 4 deri në 8 pikë përqindje, duke shkuar në rreth 40% në skenarin e parë dhe 44% në skenarin e dytë. Për Bankën Botërore, rreth gjysma e tregut të punës në vendet e Ballkanit përbëhet nga të vetë punësuarit dhe sektorët e prekur nga kriza e pandemisë. Turizmi, shërbime, transporti dhe punësimi informal, ta të fundit kërcënojnë nivelin e varfërisë, për shkak se nuk përfitojnë nga asistenca sociale, thot banka, ndërsa për herë të parë vëren shtimin e varfërisë në qytete. Rreth 14 deri në 33% të punësuarve në sektorët shumë të prekur nga kriza e Covid-19 në ekonomitë e Ballkanit perëndimor janë të vetë punësuar, e për këtë arsye ata janë edhe më të cënueshmit. Kjo përqindje është veçanërisht e lartë në Shqipëri dhe Kosovë.
6 vendeve të Ballkanit Perëndimor do t'i shtohen minimalisht 400.000 të varfër, thot studimi rajonal i Bankës Botërore. Kriza e Covid-19 mund të shkaktojë rënjen e të paktën 400.000 njerëzve në varfëri, shifër e cila mund të arrijë deri në 950.000 në rast të zgjatjes në kohë të krizës. Të ardhurat e familjeve do të bien nga 6 në 12% për çdo shtet të Ballkanit, të cilët do të preken dhe nga tkurrja e remitancave, ndërsa të gjitha vendet do të kenë pakësim të shtresës së mesme. Kredia për ekonominë është rritur në muajin prill pas një rënje të ndjeshme që pësoi në mars të këtij viti. Megjithatë, bankat kanë dhënë hua për bizneset, por kanë reflektuar një ulje të interesave për të gjitha kategoritë. Në muajin prill, kredia e re për ekonominë arriti në 17.2 miliard lekë, duke u rritur me 55% krahasuar me marsin e këtij viti, periudhë që pësoi rënjen më të madhe të aktivitetit kreditues gjatë viteve të fundit. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, portofoli i huave të dhëna ndaj biznesit dhe individëve mbetet sërish i ulët, po të krahasohet me një vit më parë. Por sistemi bankar në prill ka reflektuar një zbutje të moderuar të interesave për të gjithë zinxhirin kreditues, si për individët edhe për bizneset. Bizneset morën kredi me një normë mesatare prej 6.01% në prill, nga 6.37% që ishte interesi në mars, ndërsa për individët, interesat pësuan një rënje të konsiderueshme në masën 1.51%. Të dhënat tregojnë se dy sektorët që kanë marrë kredin më të madhe janë tregtia, shëndetësia dhe industria përpunuese. Portofoli i madh kredia rezulton të jetë dhënë edhe për ndërtimin, por shifrat rezultojnë të ulta krahasuar me mesataren historike të kredisë për këtë deg. Shumica e huave të kërkuara janë për kapital pune, nga bizneset të cilat gjenden në vështirësi likuiditeti, dhe 5 miliard lekë janë tërhequr në formën e overdraftit. Kredia ka ngecur për individët, duke rezultuar me tkurrje krahasuar me marsin, ndërsa është ulur pesha e financimit të huas për blerje banesash. Në muajin prill nuk është dhënë asnjë kredi për hapjen e bizneseve të reja, ndërsa është ulur huaja për aktivitetin e të vetpunësuarve. Hapja e çerdheve duke nisur nga data 1 qershor do të shoqërohet me një kujdes të veçantë nga ana e të gjithë edukatorëve, të cilët do të jenë përgjegjës. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i ka parë nga afër masat e marra në çerdhe numër 34 që do të hapet për fëmijët në datën 1 qershor. Velia i kërkoi nga prindërit dhe edukatorët të ndjekin një procedurë të veçantë për të garantuar shëndetin e të vegjëlve. Nëse është me një temperaturë mbi atë që është normale, do të rikthehet në shtëpi për të siguruar që fëmijët e tjerë nuk infektohen ose mund të kenë probleme të kësaj natyre. Të respektojmë këto pikat e verdha kur hyjnë nëpër kopshte dhe nëpër çerdhe, të mos vijmë të gjithë si familje, mjafton vetëm një nga prindrit, idealisht jo një nga gjyshrit, duke qenë se janë vulnerabël. Kreu i bashkisë u bëri thirrje prindërve që nëse janë një ndër rastet që po gjurmohen apo në proces testimi, të vënë në dieni personelin e çerdheve dhe të kopshteve. Nëse kanë qenë në afërsi me dikë që e ka kaluar sëmundjen ose është momentalisht i smur, do duhet të plotësojë një deklaratë, është një deklaratë për cilën mbajnë përgjegjësi ligjore nëse gënjejnë. Velia inspektoi ambientet e brendshme dhe të jashtme, duke siguruar prindërit se është kryer desinfektimi i plot i të gjitha çerdheve dhe kopshteve dhe gjithçka po bëhet gati për ditën e hënë. Partia Demokratike ka reaguar në lidhje me ndërtimin e një objekti pranë sheshit Skënderbej, Enkelea dhe Alibeaj dhe Ina Zhupa, thanë se kompania që ka marrë leje nuk ka financat mjaftueshme për ta ndërtuar objektin, punimet e të cilit sipas tyre kushtojnë 20 milion euro. Sipas Partisë Demokratike, pas ndërtimit qëndron biznesmeni Edmond Bego. Përfaqësuesit e kësaj force politike i kanë bërë thirrje prokurorisë të nisë hetimet për pastrim parash. Ndërsa ish deputetja e Partisë Demokratike, Albana Vokshi, ka kërkuar dorëheqjen e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, i cili sulmoi nënën e 15 vjeçare të dhunuar nga policia një ditë më parë, por sipas Vokshit, kryeministri Edi Rama nuk e shkarkon Ardi Veliun pasi është peng i urdhrave të tij të palishëm që ka dhënë më parë. Duke mos e ndëshkuar Veliun, Edi Rama provon se do të bënte të njëjtën gjë, ka thënë Vokshi në deklaratën për mediat. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përfshirë nga protestat kundër viktimave të shkaktuara nga dhuna policore. Në një nga këto protesta, një i ri ka humbur jetën. Një 19 vjeçar ka mbetur i vrarë në Detroit si pasojë të shtënave drejturmës që po protestonte për vrasjen e afroamerikanit George Floyd në Minneapolis nga një agent i bardhë, i cili mbajti gjurin në fyt për 9 minuta rresht.
Drejtësi ishin thirrjet e qindra njerëzve të mbledhur mbrëm në shtëpinë e bardhë kundër brutalitetit policisë ndaj komunitetit me ngjyrë. Shumë vende janë përfshirë nga dhuna dhe kaosi. Garda dhe ushtria janë në rrugë. Atalanta vendosi gjendjen e jashtëzakonshme, në Georgia, Minnesota dhe vende të tjera, protestuesit u kanë vënë zjarrin disa makinave. Përleshje me policinë, zjarrvënie e shkatërimet makinave të policisë pati edhe në New York. Disa oficer policie u plagosën dhe shumë protestues u arrestuan. Presidenti Donald Trump kërcënoi në Twitter protestuesit duke thënë se kur nisë dhuna dhe plaçkitjet, nisin edhe të shtënat, por menjëherë më pas, vetë Twitter shtoi një njoftim se mesazhi i kreut të Shtëpisë së Bardhë shkelte rregullat e tij për glorifikimin e dhunës. Njerëzit u irrituan më shumë kur rezultatet e para të autopsisë së kryer në trupin e George Floyd treguan se ai nuk u mbyt nga që polici i vuri këmbën në fyt. Familjarët kërkojnë autopsi të pavarur. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në orën 21, mos humbisin spektaklin e humorit Klan Fornia.